Kuvendi i Komunës së Ferizajt ka mbajtur sot mbledhjen e fundit për vitin 2019, ku janë shqyrtuar një mori çështje të rëndësishme, por vëmendjen më të madhe në këtë mbledhje mori një debat për gjendjen e shëndetësi. Ndonse një informat për gjendjen e shëndetësinë e Ferizajt u kërkua gjatë mbledhjes së Komitetit për Politike e Financa, por nuk mori për krahjen e shumicës së antarëve. Sot në fillim të mbledhjes së kuvendit ishte vetë drejtori për shëndetësi e mirëqenie sociale në qeverinë komunale të Ferizajt, Bekim Ademi, i cili kërkoi që të përgjigjet për interesimet e opozitës. Ai sqaroi fillimisht se për të gjitha problemet në fushën e shëndetësisë, sfidat me përmbaruesit kanë qenë evidente. Prandaj ka ngjecje, por nuk mungojnë edhe rezultatet e shumta të arritura gjatë vitit 2019. Përgjigjet dhave për një shqetësim të ngritur se brenda orarit të punës mjekët konsumojnë alkool, dhe posa të vërtetohet një gjë e tillë, u zotua se do të ndërmerren masat konform ligjeve në fuqi. Gjitha këto, të cilat i kam prezantuar edhe në konferencë fundit, edhe këto që po i prezantoj, janë shumë reale. Shkoni dhe prekni. Objektiva ti dhash. Në rast se nuk i realizoj këto objektiva, në prapë këtu do të jemi. Dhe do të bisedojmë prapë. Se për këtë alkoholit, këtu u folë që jo shpi alkohol. Unë nërë kërkoj nga zënia që të ne hedhë argumentet. Dhe në rrasë se vërtetohet që dikush nga personeli e ka boni zëtë ti. Po tjetë edhe vloj kryetarit, po tjetë edhe vloj imi. Ti është i bindur që kemi mi marë masën dhe ti. Ti është i bindur, këta po të garantoj. Po ti me fjallë të odëm, me fjallë të udhëve, unë e di që ti ki informatorët edhe më brenda. Për asyje se zemërzërsia e kryetarit edhe kësaj qeverisi, ta ka mundësu të, 182 punëtorë, janë aty aktual, si ti ke punësu ti, në baza familjarë, vija familjarë, shoshnore, aty i ki, në shumë e vërtet, që ata edhe t'informojnë, po edhe t'kesh informojnë, kjo është e kjeqe, që është mirë informatën t'a marrë, është po jo dhe kesh informatën, për asyje se e të bandë dëmë, nëse është e vërtet kjo, o mirë ta hedhësha në argument, jo të fysh tërë stafin mjekësor për arsye se ata mjek deri tani kanë punuar në kushte të vështira. Nuk kanë pas elementet e duhura për punë dhe të marrësh guximin, mos bësh asgjë për të, edhe të kritikosh, u mendoj që është jashtëzakonisht e turshme. Sa i përket pajisjeve, sarro, për mbarusi neve nuk na ka lënë asnjë minutë të punojmë. Ja ku e ki 89.000 e nuk qenë e diqka euro që tira tjenë marrë në sektorën e shëndetësis, nga përmbarusi. Prap nga këtë qeverisë e juaj. Dushëm e sëtë 126.000 euro jenë marrë, total. Ndështë ta ki të shirë me deviju, po jo, më së po të lejoj. Më tapë shifrat sakta, ki edhe në thesarë, më në shkoj shtimarës edhe pa problemisë. 126.000 euro, 240.000 jenë marrë vitin e kaluar. Dhe prap do të mirën mjeti, për asyje si komplet budgeti për 4 vitin është i kontraktuar edhe i hargjuar nga ona e këtë qeverisë të suaj. Kështu që unë do t'jem këtu, për çdo pyetje do të përzijem, pa problem. A ka nevoj për ngritje, edhe më tutje në sektore shëndetësisë? Unë thamë po. A ka nevoj për ngritje edhe të regullë dhe disiplinë dhe cilësitë? Unë thamë po. Po, kjo në vetët në ditën vijem me punu edhe ma tepër. Po, nuk pëndalemi, kemi vështërsit, sfidat tonat të cilat ne i kalonë qeveria e kaluar, po ne do t'jemi që dhe gatshëm për të bëmë atë mirën për qytetarët tërë. I falemirë. Ndërkaq nga ana e asamblejistëve u dhanë vlerësime të ndryshme lidhur me çështjet e ngritura. Derisa këshilltarët nga radhët e opozitës akuzuan pushtetin për dështime në fushën e shëndetësisë, keqpërdorime në fusha të ndryshme dhe mos menaxhim të mirë të stafit e veçanarisht tek kontratat e punëtorëve të punësuar me organizatën Caritas Kosova, mungesë të mjeteve të punës, renovimet panevojshme e çështje të tjera. Ata nga opozita thanë se duhet vërtetuar me saktësi se cili pohim që akuzon punëtorët shëndetësor për shkelje të rregullave brenda orarit të punës. Nuk është deshtë me orë në këtë pikë, sot në diskutu sot qëllime personale, kështu në baza individuale, gjujtje, halo më thirë në banalitetet matë mare që egzistojnë në borgjët e majrshme, ku detoria shëndetsis dine që mas pakti ka pasë borgjët, dine këta. O konë detoria shë financa këtu kërë kemi diskutu njerë për borgjët e shëndetsis edhe i ka pranu të gjitha, që shëndetsia nuk ka pasë borgjët. Ka pasë më spokë. Gjithashtu nuk ishë manë këtë pozicion, sëkër, mos të kishë ndodhë fenomeni për herë parë në histori të Ferizajt,
qeverisës të qytetit tonë, ku për herë të parë nuk ka komitet për shëndetësi dhe mbështetje sociale. Për shkak se në qatë komitet, na kishëm diskutu me një dhomë matë vogël, edhe kishëm kalëzur që drejtorit që spëbojnë atë madhe, po filon fisteki, është të i bo që të paregullësi. Po s'kanë desh një gjotë të tilë me bo, të është dohet nga publikisht. Nuk është e letë asë për mu nuk është e letë, me folë, kështu që është po flasë, këtë ata kolegët me janë, këtë shukët me janë, e shoqë, e kolege, pijim kafe me ta baza e vorë, la. Kështu që këtu për më do këtë është drejtarja e vetë. Këta punëtorë, cilët janë, mas pari, a kanë kontrata pune. Si që ditë, këta punëtorë nuk kanë asë një loj kontrate. Janë papagesa prej mujit të torë dhe në të farë cilësi e punojnë këta punëtorë në shëndetësi. Kush merë përgjithësi nëse një punëtor shëndetësor shkakton një dëmë të pacienti, kush e merë përgjithësi? Ose të kondërtë, nëse punëtori shëndetësor i ndodhë diçka në punë, një lëndim në punë ose diçka, kush e merë përgjithësi për atë punëtor? Faleminderit. Ideja ishte sepse në Komitet Politik dhe Financa u tha që qarkullojnë fjallë se në QKMF po ndodhë diçka dhe u propozu se pike randit ditës. Unë mendoj që në kuvend nuk mundemi me diskutu për çdo fjallë që qarkullojnë qytet apo këta dion tjetër. Në KPF u falë do të të përcjele individuale këto që i përmeni edhe kolegu Maharë, Burimi dhe drejtori. Sa i përket cjeleve individuale, ne duhet të kemi fakte fillimisht dhe është mirë që dhe thotë mështë t'i ofendojmë gjithë stafin mjekësor, po t'i eshtë ata që i kanë bo veprën me një farforme. Dhe thotë, egzistojnë edhe ligjet që e regulojnë këtë punë, nëse dikush është sili pa përgjeshëm në vendin e punës, fillimisht rastit besoj drejtohet komisioneve disiplinore dhe se cilit duhet me marë dënimin e meritum. Komisioni disiplinore mund edhe me largu prej punës, po na gjyqë publik nuk kemi drejt me bo këtu askuj, dhe thotë, në folë për rastit individuale. Prandaj edhe në KPF, thamë që nëse është interes me diskutu për ndonjë qështje në bi gjendje shëndetësore në komunë, apo diçka që është shëtësuse për gjithë, ta propozojmë si pikë të randit ditës për seancën e ardhshme, që drejtorin me pregadit materialin, që të njëjtin materialin me një farfurme me posë dhe gjithë antarët e asamblesë edhe me shqyrtu. Mirë po kjo ndodhi si ndodhi, besoj që drejtori dha arsyetimet edhe thjesht gjendje në cilin e ka gjithë shëndetësinë edhe punë që është i votash. Une e përgëzoj dhe drejtorin e shëndetësisë atë për punën e bërë, e di që ka ma mundësi mu banë shumë a shumë aty, e di që ka shumë të meta dhe të natë sektor, nga jo që unë e kam pa, por një di që drejtori shëndetësisë manë nga kjo që një se një bukur gjatë, e një mbi 20 vite, nuk është hajmë. Kjo është shumë e rëndësishme për këtë sektor. Dhe këtot se dhe drejtori shëndetësisë nuk i ka bo një 3-4 banesa, e nuk besoj që i banë nuk ka ku një farë mundësie nga kjo ku sa qeverisë me këtë sektor. Këtu u folë për qindra, mira euro, u folë për miliona euro të keqë përdurëra, të keqë menagjura. Nga kjo foltore, unë publikisht e thrasë prokurorinë e shtetit që mënyrë eksoficio të mirët me këto akuza. Dhe të isho se qysh është përdur, keqë përdur, toksa jonë, paroja jonë. Të flitet këto për 41 milion euro, të flitet këto për qindra mira euro, të keqë përdurëra dhe prokuroria shtetit, të heshtë e tash dhe mësta merë kërkanë përgjithësi, ke është krim. Unë e thrasë edhe një herë për sërisë. Unë e thrasë prokurorin e shtetit që njërë eksoficio, ha të mirët me hetimin e këtyre akuzave, ti vëj para drejtsis, hajnat, pik, panderit. Për shumë në konferencën e fundit, drejtori spitalit, a i dulë me do shifra tha. Në vitin 2018 kanë qenë dikun pak ma shumë se 20.000 analiza që janë bërë nda spitalit, në Verizaj, ndërsa në fund vitit 2019 ka kalu mbi 90.000 analiza që janë bënë brenda spitalit. Kjo nuk kupton që kanë fillu me u prej ato lidhjet e laboratorëve jashtë spitalit me ata të cilët i orientojnë të spitali. Kështë që po më intereson, tash edhe shtëpia shëndetit me kësi analiza më nëdojnë, me kësi raporti më nëdojnë. Se nëse e shumë i na që është rritë numri analiza dhe i shërbime më brenda, atër e shumë i që logikisht është zvoglu numri i këtyne që janë jashtë. Po që janë të leviz halor shumë analizat nga shtëpia shëndetit në për ato ordinonca të laboratorët për bolë, këto e dhe gjithdo kosh, shka një rëni gjysore atë, nëse keni me e prit dikane edhe e sheni edhe trishtoni. Moment që nga doli me këta analiza balafaqumi, me këto rezultate balafaqumi nga këto, atëherë përmendoj që edhe na kemi ku me bazu ose me vlerësu suksesin që është arrit. Burim,
për çdo kurs, çdo veprim që e ban me një institucion. Do t'ju nështrohet komisioneve mbrenda, disiplinore që e mbrenda atë institucioni. Dhe nëse insistohet shumë që të flitet për një rast, që unë përbesoj që tek se insiston, atë rast të e din, ki fakte. A di unë së përmime përbesu që nuk është e vërtit. Po në fund fundit, nëse bashkë insistohet atë shumë, e nuk po lihet që ti kërkohet drejtorit me thonë, a ka kaluaj rast komision disiplinor nëse ekziston si i till, nëse s'ka kalu, pse s'ka kalu, nëse ka kalu çfarë mose është marrë, dhe nëse ka raste të tilla, a duhet të besohet që një PNS ti kontrolloj po të lloj pacientët. Pra këtë drejtim me orientu debatin. Nëse vërtet tani do të ketë refuzim që të përgjigjet këtë drejtim, atëherë në fund fundit përmend edhe emrin bre, nëse bashkë din. Përmend emrin se nëse ekziston një mjek i till, që është alkoolist në orë të punës e nuk i vjen aty turp, pse më në orën e vetë turp mja përmend emrin. Ndërkaq drejtori Ademi dha edhe përgjigje për shqetësimet e ngritura dhe kërkoi bashkëpunim nga të gjithë ata që duan të ndryshojnë gjendjen në shëndetësi për të mirën e të gjithë popullatës, duke e pranuar se telashet në këtë sektor janë të përditshme. Ju e dini që është nënshkruar një kontratë me operatorin e caktuar. Dhe atë kontratë e ka bënë zyra prokurimit. Çdo kontratë ju e dini që e ka mbisyrjen e saj. Pa marë parasysh, ju që i jeni ma herët në këta sësht, e dini mirë, që dhe një shtrim rrugë e ka mbi këshusin e ati shtrimit rrugës. Edhe kjo kontrat e ka mbi këshusin. Unë kam edhe dokument zyrtar ku e punëshon. Kam kërku që asë një punëtor të mos i e fa kontrat. Asë një punëtor pa kontrat mos të ofroj shërbim. Ti bëhon kontratat, punëtore. Ndërsa se i pa por këtë pagesave, ndaj operatorit ju e dini që mjetët të qeveria Kosovës nuk i shonë gjithdo ditë. Shonë në të faqë cërtuar, 3 mujsh, 4 mujsh. Në atë minutë që posat të ekzekutuar të mjetët, nga thesari keni të bidhe, ne do të kryjmë obligimin ndaj operatorit dhe operatorit do të kërkojmë dhe do të kërkojmë edhe nga bikëshysi që me një herë të kërkojmë nga operatorit shtyri e borgjën dhe punëtorin fjarë. Pasyese në ndaj që është obligimin ju për ti përruar. Funksionalizimi i OMF-ve, për pos i ezerët dhe bablok, të gjitha janë funksionale. Tash, a janë gjitha shërbimet aty, a duhet përmisohen shërbimet aty, unë jam plëtsish me juve. Absolutisht e ndajke se të cim që duhet përmisohen shërbimet në gjitha OMF-ve. Po unë ndaj që ne duhet të ikmi ati konceptit, deri tashu që të bëjmë OMF-ve vetëm për interesin politikë dhe të votar, po të t'i kthemi konceptit duhet. Që të bëjmë qendrat njësis familjare, ku do të kenë pranishëm në stomatologin dhe laborantin dhe gjitha shërbimin të fjallë. Dhe me këtë formë, ma mirë qytetari, zlatarit në dhjene dhe dananinit i mërë shërbimin të gjitha, se sa t'ja qojmë në zlatarit dhe mështë mujtë kemë mundësi mi afru shërbimin të fjallë. Apo a i ezersit, apo i manastirësit në redime, t'ja afrujmë shërbimin aty ku i kemi. Ne popunojmë këtë drejtim që përmi përmisu shërbimin tona. Unë jëm me ju në gjdo sugjerim edhe përpjekje t'ju i për me përmisu funën në gjithë ta që më dhëtë. Vrejtje mund të ketë, po ishtojmë, tash do t'i vendosme edhe kamera në vitin që do t'im, në gjithë ta që më dhëtë në e qytetit, me të vetëmin qëllim që për të përmisu gjendin e regullit dhe disiplinës. Kuvendi i Komunës së Ferizajt në mbledhjen e sotme ka miratuar edhe planin e punës së kuvendit për vitin 2020, ka miratuar rregulloren për transparencë, ka marrë një vendim për ndryshimin e statutit të kompanisë rajonale për ujë, bifurkacionin nga ndërmarrje publike lokale në ndërmarrje publike qendrore, ka miratuar dhe rregulloren e komunës që ka të bëjë me taksa, tarifa e ngarkesa komunale.